Comenta e um delete. Krishti unë gjallë, të dashur më Krishtin dhe miqë të unë gjallit, sot të lexojmë nga unë gjallit si pas Ioanit, kapitulli 2, vargu 1 dhe në vargu 11. Vargu 1 thotë, edhe të tretën ditë u bodasmë në kanë të Galiles dhe e ëma i Isuit ishte atje. Dita e tretë, pa dyshim që të regon kohën që Zoti Krisht ishte duke qëndruar në Galile dhe në një vënd të kësaj krajine, pra në kanat të Galiles, po bëhe një dasmë. Por Zoti Krisht në këtë vend ishte bashkë me nënën e tij dhe unë gjithë thot e ëma i Isuit ishte atje. Pra, shikojmë të dashur më Krishtin se zonja Shëmëri u bë e dëgjuar jo thjesht prej vetvetes, por prej birit të saj. Dhe nuk përmendet emri, por thuhet e ëma i Isuit. Pra, ajo ishte e shkrirë e tëra tek Zoti Jezu Krisht. Dhe gjithë shërbesa e saj, si nën, ishte për lavdin e birit të saj të përmbushjes së qëllimit të tij. Por, titulli që vëlla e saj e ëma i Isuit, pra nëna e Zotit, është një titull i lartë dhe nëpërmjet këtij titulli ne duhet kuptojmë se kush është ajo. Ajo është nëna e Zotit. Dhe atje ku është Zoti, atje është edhe nëna e tij. Por më vonë do të shikojmë se çfarë roli të madh ka e ëma e Isuit ose nëna e Zotit tek shpëtimi ynë. Vargu 2 thotë, edhe u ftua në dasëm dhe Isui dhe nxënësit e tij. Pra, siç dëgjuam në Kana të Galiles, po bëj një dasëm. Dhe Zoti Krisht ishte i ftuar, pra bashkë me nënën e tij, që na thuhet në rreshtin e parë, po në rreshtin e dytë na thuhet që u ftua dhe me nxënësit e tij. Tradita na thotë që kjo dasëm ishte dasma për nxënësin e Zotit, pra për Natanaelin, ku në kapitullin e parë të Ungjillit sipas Ioanit na thuhet: Isu i pa Natanaelin duke ardhur tek ai edhe thot për të: shinji izraelit i vërtet, tek i cili nuk ka gënjeshtër. Dhe dim që Natanaeli besoi në personin e Zotit Krisht duke e pohuar atë si Mesian, si birin e Perëndisë. Dhe kështu nga besimi dhe mirënjohja, ai e ftoi Zotin Krisht në dasmë. Patjetër që Natanaeli bëri gjën më të mirë. Ftoi Zotin në dasmën e tij, në gëzimin e tij, të nusës së tij dhe të familjes së tij. Prandaj të dashur më Krishtin, në qoftë se dhe neve duhet të bëjmë një dasmë, në atë dasmë, pra të martesë, ne patjetër duhet të ftojmë Zotin, nënën e Zotit, edhe nxënësit, apostujt. Që do thot, kjo ftesë bëhet në përmjet misterit të martesës. Sepse, një çift quhet i martuar, kur ata bekohen nga Zoti edhe nga kisha që përbëhet nga nëna e Zotit edhe apostujt. Kjo është një gjë shumë e rëndësishme, sepse në qoftë se ne duam që çifti të jetë i bekuar dhe jeta e tij të jetë me gëzim, duhet që patjetër të jenë të kurorzuar në kishë. Ndryshe, çifti, pavarësisht se mund ta dojë njëri tjetrin, mund t'i shprehë besnikëri njëri tjetrit, çdo bashkëjetesë e çiftit, pa u kurorzuar dhe u bekuar në kishë nga Zoti dhe nga kisha e tij, atëherë ky çift rrezikohet të ndahet, të përçohet, sepse midis të çifti hyn në djalli dhe atje ku vjen djalli, atje vjen edhe ndarja dhe përçarja dhe armiqësia. Me pak fjalë, kjo është dhe arsyeja që sot shikojmë kaq shumë divorce, pra çifte që sapo bashkohen në dashuri, nuk vonon edhe ndahen. Jo vetëm duke prishur lidhjen e tyre dhe lidhje familjare, por ndonjëherë duke dëmtuar edhe fëmijët, të cilët vuajn nga gabimet e rënda të prindërve të tyre. Dhe vargu 3 thotë, dhe si mbaroi vera, e ëma i Isuit i thotë: s'kan verë. Sasia verës kishte mbaruar, por shikojmë që nëna e Isuit, pra zonja Shëmëri, ishte shumë e vëmendshme. Ai nuk ishte vajtur thjesht në dasëm për të gëzuar vetveten. Ajo kishte vajtur duke shoqëruar birën e saj. Dhe aq më tepër, si një nën e dhëmshur, ajo kujdesej për të gjithë ata që ishin ftuar në dasëm. Dhe ishte e vëmendshme
për nevojat dhe problemet e tyre. Ky është roli që ka e tërshenjta zonja Shëmari, e cila nga qejt vështron të gjitha vështirësit, problemet, mungesat e njerëzve dhe në mënyrë të veçantë të nxënësve të Zotit, të atyre që e ftojnë dhe duan Zotin në jetën e tyre, edhe ajo, ashtu si ndëryri në këtë rast, ndëryn edhe në qejt dhe në përmjet kësaj ndëryrje, si do shikojmë, ndodhin mrekullit. Zonja Shëmëri, pra, si shtash, e pa problemin. Dhe ajo nuk vonoi dhe vajti tek biri i saj dhe i thot, s'kan ver. Pa tjetër që ajo kishte një besim të patundur se biri i saj do të bënte diçka. Nga gjithë pranishmit, zonja Shëmëri, nëna e Zotit, ishte e vetëdijshme kush ishte biri i saj. Pra që ishte biri i Zotit. Dhe duke qenë biri i Zotit, ai kishte fuqinë e Zotit për të bërë atë çfarë është e pamundur në vështirësitë e njerëzve. Zonja Shëmëri thotë s'ka në verë, por po të shikojmë të një kuptim më shpirtëror, pra do thotë s'ka në gëzim. Në shkrimin e shenjtë, sidomos te psalmet, vera thuhet që është gëzim për zemrën e njeriut. Pra, këta njerëz nuk kanë gëzim. Pra, mund themi se, pavarësisht se judenjt ishin njerëz që e respektonin ligjin, e zbatonin ligjin, por nëpërmjet shërbesave, ritualeve, por edhe një lloj martese që bëi në atë kohë, që kishte më tepër kuptim për të vazhduar jetën, prap kjo nuk sillte gëzim. Ata ishin të shteruar në gëzim. Prandaj, sa më tepër ata njerëz, të cilët nuk kanë fare besim tek Perëndia dhe nuk interesohen ta bëjnë atë pjesë të jetës së tyre, aq më tepër të zbatojnë porositë e tij, ata s'kan verë, pra ata s'kan gëzim. Por vargu 4 thot, Jesu i thot, çke ti me mua o grua, ora ime ende s'ka ardhur. Përgjigja e Zotit ndaj nënës së tij duket e ftohtë dhe e largët, por nuk është një qortim. Përkundrazi, Zoti Krisht i flet asaj me nderim, çke me mua moj grua, ose mund ta përkthejmë, çke me mua moj zonjë. Pra, Zoti Krisht i tregoi asaj që në kryen e misionit të tij hyjnor, ai nuk merrte udhëzime nga nëna e tij, pavarësisht se ishte nëna e tij, por vepronte plotësisht në bindje ndaj vullnetit të Atit të tij qellor. Por pavarësisht se ora qellore akoma nuk ishte ardhur për Zotin Krisht, si shikojmë edhe më poshtë, Zoti Krisht e pranon lutjet e nënës së tij. Të dashur më Krishtin, shpëtimi i Zotit tek njerëzit nuk erdhi thjesht vetëm nëpërmjet Perëndis, Atit, Birit dhe Shpirtit Shenjtë. Po ky shpëtim erdhi dhe nëpërmjet të tërshenjtës, vigjeshës hirplotë zonjës Shëmëri, e cila tërhoqi simpatinë e Perëndis dhe u bë nën e Zotit në bindje dhe në përurësi. Dhe ajo jo vetëm e mishëroi dhe e lindi Zotin, por ajo bashkëpunoi bashkë me Zotin si një ndërmjetëse ndërmjet njerëzve dhe Perëndis, që Perëndia të veprojë dhe ta transformoj jetën e njerëzve nga një jetë pa shije, pa kuptim, në një jetë me gëzim. Por, le themi dhe diçka tjetër. Zoti i thotë, çke ti me mua o grua. Në farë mënyrë është për t'i treguar se, pavarësisht se ajo ishte nëna ti, midis tyre kishte një dallim të madh, sepse ai ishte edhe Zoti i saj. Dim që Zoti është i lirë në veprimet e tij. Ai nuk imponohet. Por, neve duhet lutemi me besim, ashtu si u lut edhe tërshenjta nëna e Zotit, Zotit. Kur ne lutemi për të mirën e tjerëve dhe për t'i dhënë lavdi Perëndis, kjo gjë dëgjohet nga Perëndia dhe patjetër Perëndia do ta realizojë këtë lutje. Ashtu si kishte edhe besim zonja Shëmëri në lutjen që bëri, sepse ajo nuk u lut për vete, por ajo u lut për problemin që kishin njerëzit dhe aq më tepër për prishjen e këtij gëzimi, e këtij evenimenti kaq jetik, siç është edhe dasma, aq më tepër ajo u lut që nëpërmjet kësaj mrekullie të jepej lavdi birit të saj, të tregohet biri i saj. Por vargu 5 thot, edhe ëma e tij u thot shëbëtorëve, bëni ç'ju thot. Pra zonja Hylince e kuptoi domethënien e fjalëve të tij, që ai është Zoti dhe nuk mund të kushtozohet. Por, si shtash,
ajo besoi se ai do të bënte pa tjetër atë çfarë ishte më e mirë. Dhe u thot, bëni gjithçka që t'ju thot ai. Fjalët e saj janë tepër të rëndësishme për secilin prej nesh. Vëmëre që ajo nuk udhëzoi njerëzit që t'i bindeshin asaj apo ndonjë autoriteti njerëzor. Ajo i drejtoi ata tek Jesui dhe u tha atyre, ai është personi të cilët duhet t'i bindeni. Të njëjtën gjë bën edhe kisha jon ortodokse, e cila i drejton njerëzit tek Zoti Krisht. E tërshenjta Mari është simboli i kishës. Në të kishën tonë ortodokse, e tërshenjta Mari, nëna e Zotit, nuk adhorohet, por nderohet. Dhe kisha një rolin e saj ndërmjetus, si të parën dërshenjtorët, për para birit saj, si një drejtuse tek biri i saj. Lexojmë vargun 6. Dhe ati ishin 6 enë të gurta të vëna për pastrimi si pa zakonit të judembe, që nëzini se cila nga 2 a 3 masa. Në vëndin e dasmës, pra ku bëj dasma, ndodheshin 6 enë prej guri që nëzini 2 ose 3 masa dhe 2 a 3 masa ishin gati 20 litra uj për shdo enë guri. Këto enë guri përdoshin nga judenë për pastrimin e tyre për ritualin e pastrimit, për shumë kur ata shkonin një vaki, mund themi, dhe preknin në i të vdekur, ata pa tjetër duhet bënin ritualin pastrimi, ose para se të hanin buk, ata duhet të bënin të ritual pastrimi. Dhe vargu 7 thot, Jesui thot atyre, mbushini enet me uj. Zoti Krisht dha udhëzime për të mbushur enet me uj. Shërbëtorët e bën këtë gjë më njëherë, mund themi se Zoti përdorte gjëra rrethanore për të kryer mrekullitë e tij. A i lejoj njerëzit që siguronin enët dhe t'i mbushin ato me ujë. Pra njerëzit duhet bëjnë atë që farë ata kanë mundësi. Pastaj, ku njerëzit nuk mund bëjnë do të asgjë për vete, atërën dërhyn Perëndia. Dhe njerëzit që shtamë morën enët, mbushën me ujë, por, ka që mund të bënin. Atërë Zoti bëri atë që është e pamundur. E ktheu ujë në verë. Shikoni që Zoti Jezu Krisht nuk i tha nxënësve shkoni mbushni juve enët. Në këtë mënyrë Zoti shmangu çdo mundësi për një keq interpretim të kësaj mrekullie, pra për ndonjë mashtrim nga ana e nxënësve. Gjithashtu enët u mbushën deri në gryk, kështu që asgjë të mos thoshte se vera ishte hedhur mbi ujin. Pra mrekullia ishte e pastër. Dhe vargu 8 thotë, dhe ata i mbushën deri sipër, pastaj u thotë atyre, nxjini tani dhe çoni të parit të tryezës, dhe ata ja çuan. Pra, si thashëm përpara, enët ishin të mbushura deri në gryk. Kështu që mrekullia, pra shëndrimi i ujit në verë, u pa nga të gjithë njerëzit që ishin aty përreth. Dhe kjo mrekulli ndodhi në çast. Dikush ka thënë, ujrat e pavetdijshëm pan Perëndinë e tyre dhe u skuqën. Dhe Zoti urdhëroi që t'ia çonin kampionin e verës, Dolly Bashit, pra ati i cili menaxhonte ose drejtonte dasmë. Tërej thot vargu 9, edhe i pari tryezës si provoj ujn që ishte bërë verë dhe nuk e dinte nga është, po shërbëtorë që i kishin nxjerr ujn e dinin, i pari tryezës theret dhëndrin, edhe thot, çdo njeri më përpara nxjerr verën e mirë dhe si të dehen, atëherë nxjerr të dobtën, kushte ti ke ruajtur verën e mirë deri tani. I pari fesës, i cili kishte për detyrë organizimin e tavolinave dhe të ushqimit, këtu futet edhe pia, nuk e kishte parë mrekullin pra ujin të shëndruar në verë. Por, kur provoj verën, a i ndjeu diçka të pazakont. Vera ishte e një cilësie dhe kishte një shije shumë të mirë. Për këtë, i entuziasmuar, a i thot dhëndrit që ti ke ruajtur verën e mirë deri tani. I pari fesë të rejtë vëmëndin drejt dyshimit të dukshëm, mi disë mënyrës të cilin veproj Zoti Jesu dhe mënyrës me cilin veproj një njerëzit. Zakonisht një dasëm, vera e mirë shërbet në fillim, me qëllim që njerëzit shijojnë shijen e saj. Më pas, pasi kanë ngrënë dhe pirë, ata nuk janë në gjendje për dalluar shumë mirë cilësinë e pijes alkolike. Pra, në këtë dasëm të veçantë, vera më e mirë doli në fund. Por patjetër, që kjo mrekulli e Zotit nuk ka thjesht kuptimin e një malli cilësor, por ka një kuptim frymor dhe shpirtëror. Zakonisht bota afron njerëzve në fillim gjën më të mirë që mund t'u afrojë. Për shembull, ajo shfaq para të rinjve gjërat e saj më të rëndë. Më pas, kur ata kanë shpenzuar jetën e tyre në kënaqësi boshe, bota nuk mund t'ju ofrojë asgjë njerëzve të moshuar përveç fundërinave të saj.
Dhe shikojmë sot një brez të moshës së tretë që është i dhëruar, i dëshpëruar dhe pa qëllim. Kurse, jeta e krishterë është komplet ndryshe. Ajo sa vjen dhe bëhet më e mirë. Dhe mund themi se Zoti Krisht e mban në verën më të mirë deri në fund. Pra, për të krishterin nuk ka shterim të kënaqësisë dhe të gëzimit në Zotin. Por sa më shumë ai moshohet, sa më shumë ai shlirohet nga pasionet dhe kënaqësitë e kësaj bote, aq më tepër ai pi nga vera e Zotit, nga gëzimi i Zotit. Dhe aq më tepër ai është i përmbushur edhe i gëzuar. Prandaj dhe apostulli Shën Pavli thot gjithmonë gëzoni në Zotin. Edhe ai e thot për çdo moshë, aq për tepër dhe për moshën e tretë, e cila sipas botës e ka humbur gëzimin. Mu themi se kjo pjesë e shkrimit ka një zbatim të drejtë për drejtë për popullën jude. Në atë kohë në judaizëm nuk mund të gjejë gëzim të vërtet. Njerëzit kremtonin sërisht rritet dhe ceremonit, por jeta e tyre ishte pashije. Ata nuk e kishin gëzimin hynor, sepse ligji, pavarësisht se ishte i mirë, ishte akuzues për mëkat. Por Zoti i Krisht erdhi midis popullit jude dhe kërkonte të mësonte atyre që ta vendosnin besimin e tyre tek ai. Ai do ta kthente ekzistencën e tyre monotone në një jetë të mbushur me gëzim, me gëzim sipas hirit. Pra mund themi se uji i ritit dhe i ceremonive të judenve mund të kthejë në verën e realitetit të gëzueshëm në Krishtin. Por edhe diçka tjetër. Mund themi se mrekullia në Kan paraqet dhe simbolizon beslidhjen e re. Verë e re që është më e mirë se e vjetra. Beslidhja e re është më e përsosur se beslidhja e vjetër. Ajo është një shenjë e lidhjes së ngushtë të fejesës së Isuit, pra Zotit Krisht, me kishën. Dhe të hyrjes tonë në shoqërinë e re me anë të ujit dhe të gjakut. Pra me anë të pagëzimit edhe eukaristisë të falënderimit hynor, trupit dhe gjakut të Krishtit. Mund themi se numri 6 i enëve të gurit që përdorshin për pastrim ritual, tregon një numër të papërsosur. Pra, dhjata e vjetër ishte e papërsosur. Dhe ajo do të bëhej e përsosur me ardhin e shpërblimit të plot dhe kur të laheshin mëkatet, jo thjesht sipas ritualit të ujit, po sipas gjakut të Isu Krishtit. Dhe vargu 11 thot: këtë nisje të çuditërave Jesu i e bëri në Kan të Galilesë dhe shfaqi lavdinë e tij dhe nxënësit e tij i besuan. Pra, thënia që ky ishte fillimi i shenjave tregon që kjo është mrekullia e parë që bëri Zoti Jezu Krisht. Shëndrimi i ujit në verë ishte një shenjë që do thotë një mrekulli me një domethënie. Ishte një veprim binjerëzor me një domethënie shpirtërore. Këto mrekulli kishin si synim të tregonin se Jesu ishte me të vërtet Krishti i Perëndisë. Duke kryer këtë shenjë, ai shfaqi lavdinë e tij. Ai tregoi njerëzve se ishte me të vërtet Perëndia i shfaqur në mish dhe apostujt besuan atë. Sigurisht ata kishin besuar më përpara tek ai, ashtu siç tha edhe Natanaeli, ti je biri i Perëndis, ti je mbreti i Izraelit, por duke parë këtë mrekulli, ata u përfërcuan në besim. Dikush ka thënë se mrekullia e parë e Mojsiut ishte kthimi i ujit në gjak. Në të gjendje, një element i ashpër shkatërues. Pra, kjo mrekulli u bë për shkatrim. Por mrekullia e parë e Zotit Krisht ishte kthimi i ujit në verë, në të gjendë një element qetësues dhe ngushëllues. Të dashur më Krishtin, kjo mrekulli na thot se Zoti Jezu Krisht erdhi të vizitoj popullin e ti jude dhe gjithë njerëzimin për të shëndruar jetën e tyre ritualiste dhe pashije në një jetë të mbushur me gëzim si pas hirit. Dhe kjo mrekulli ndodhi me lutjen e nënës e Zotit. Dhe kjo mrekulli ndodhë sot me lutjen e kishës, ku uji, jeta pa kuptim e njerëzve dhe pashije, shëndrojë një jetë me gëzim në hirë të Perëndis, ashtu si shtot edhe psalmi, vera që gëzon zemrën e njeriut.
dëgjuat komentin e unjit.